Ju fat, atë, jam oh. dy pytje që bëjnë sot oh. shkodranët edhe pësollët të vëmëndi ato që duhet jenë shqecime, në fakt, oh. shqiptarë, po besoj e dini, po nëse nuk e dini ja, po ju a them edhe unë edhe mund t'ju a thonë edhe kolekt mi, mund t'ju a thonë shumë shqiptarë që rinë rjetët sociale. Sot pyet ja që lidet me shkodrën dhe ashtagu që ka më shumë klikime, që ka t'i kaluar mbi 250 milion apo 300 milion më smlinit gaboj, lidet me një shkodranë. Një djelë që Luis, i cili uh, me thënë të drejten, është lajmë i ditës në këtë rëndë. Ne jemi dhe akord, si jemi dhe akord me formatet saktuar, sot halli me madhe shqiptarëve është kjo dhe nuk është aji që dhoni ju, i Berisha, nuk ka arritur do të ta konkuroj asë një skandal. Luisi, në faktë, është fitu i etheve, i festivalit të këngës, një nga këngëtarët e një është shqiptarë, konsiderot si vipi mërë nëtishëm në një program që dojtë ishin vipa, në faktë, e ngre për ju, është, është një demokratë, i njohur në të gjitha jetën e ti, të gjitha qenërimet e ti, me një energji të pashtershme, siç e dëshmon, njëri që një mjeshtër në marranjët publike, në fushë e ti, në fushë e shobizit, dhe naturisht përdo, ka përdor të gjithë talentin e pa më hushëm për të tërhequr për të tërhequr fanë sa më shtetë simpatizant me shpejtësit të jashtë zakonshme, numër të jashtë me qindra miliona, në cilat në fakt, zoti Berisha i në njohur si kampion, ju i dini ju të syrit, more bledi dhe ne të syrit i dim të përqindjede, e shikush mërive dhe të politikanve më të klikuar, dhe më të ju ka konkuruar, zoti Berisha. Në mediat sociale janë artistët kampion. Janë artistët. Me gjithë të dollinë ngriti, dollinë ngriti për ju, i Berisha. Edhe unë e falnori shumë. Nuk e di cila dhe tjetë dolia e 14 majtë që do të ngrijet në këtë rasë dhe të fërtu parë.